Lefter Maliqi, deputeti i Partisë Demokratike deri në 2013, e shpjegoi me zhgënjimin ndaj Lulzim Bashës tërheqjen e tij nga lista e kandidatëve për deputet të opozitës në Berat. Ai ishte numri 3, ndryshe nga një premtim që, siç thot Lefter Maliqi, Basha i kishte bërë pas zgjedhjeve lokale të 2015-s. Basha më thot, mos fol me njerëj, unë ty të kam, ti do jesh i pari në listë në qarkun e Beratit, vazhdo punon deri tani. Në zonë vetëm mos fol me njerëj. Ndërkohë i thash, s'ka problem, dhe i pari dhe i dyti, unë të siguroj 3 mandate. Por mos më zgjënje me banorët aty sepse i kam vota personale. Lefter Maliqi, që u bashkua Partisë Demokratike në 2009-ën si përfaqësues i një komune të majtë në Berat, tregoi për Top Channel edhe pjesë nga biseda që bëri me Bashën pas hapjes së fushatës elektorale të shtunën. Në këtë moment i kërkoj takim urgjent ditën e shtunën pas protestës. E takoj dhe i them zgjidh o numrin 2 o pazaret. O kthej pazaret, ndërkohë që e mohoj, ke afat deri të mërkurë, më ke zhgënjur totalisht. Njerëzit nuk të besojnë me dhe nuk të votojnë me. Unë të pres deri të mërkurë. Më thot Eduard Alimi është ministër dhe ti je deputet në Kombin Popullor. Si që nga ministër, si fiton ti, kur ti je shumë dobët në bazë. Kjo do thot që ti do besh pazar me Partinë Socialiste, se s'ka mundësi me fja që ti të më thosh mua që i do betë ministër dhe ti deputet. Unë tha do fitoj vetë mbi 60 mandate, mbi 70 mandate. E kundështova, i dhash dorën dhe i thash që deri të mërkurën të pres, pa deri sot. Lefter Maliqi, i cili do të mbështesë në fushatë Edi Ramën, tha se ka vetëm një arsye pse e ka marrë këtë vendim. Asë nuk e njoh Edi Ramën, është takuar njëherë rastësisht në vitin 2009 si deputet, ku unë kam qenë deputet e kryetari i bashkisë, me fjalë dhe nuk kam pas asnjë kontakt me zotin Ramën. Unë kam telefonuar njerëzit e mi, të cilët më thonë po, erdhe i treti, ne nuk votojmë ty sepse di që nuk fiton, ne do votojmë Partinë Socialiste. Ata janë gjithë Partinë Socialiste që ia dhanë votën Partisë Demokratike për shkak të besës dhe të premtimeve të mbajtura nga ana ime. Duke ditur që isha i djegur përballë këtij presioni, unë i tham kudo, i thash elektoratit, kudo që të vini ju, unë jam me ju. Rezultati që Lefter Maliqi parashikon për Beratin, një qark me 7 mandate, ishte një fitore thellë e Partisë Socialiste. Pra ky është rezultati. Pra o do dalin 4-2-1, Partia Demokratike 1, ose do dalin 5-1-1.